Moneda vendase e mbylli javën me një bilanc pozitiv kundrejt monedave të huaja në tregun tonë të brendshëm. Sipas Bankës së Shqipërisë, euro zhvlerësua 0.5 lek në një javë. Të hënën euro u kuotua 140.92 lek, ndërsa e mbylli javën në nivelin 140.42 lek. Zhvlerësimi i lehtë i euros në tregun e brendshëm erdhi me uljen e interesit të bankave për të blerë euro, më shumë se moneda europiane u zhvlerësua dollari amerikan. Në një javë, vlera e tira gati 1.5 lek, duke u kumbyrë në fundjavë me 102.65 lek. Ndryshe nga euro, dollari u ndikua nga faktor të jashtëm. Moneda e gjelbër u zhvlerësua në këmbim me euro në bursat ndërkombëtare, si pasojë problemeve të miratimit të buxhetit të ri në shtetin amerikan.